Tragedia në Greqi. Eleni Foureira bën një gest fisnik me koncertin që u zhvillua në Tiranë. Këngëtarja shqiptare Eleni Foureira këndoi dy net më parë në sheshin Skënderbej në Tiranë, pas të cilit mori dhe Chelsea-n e Bashkisë së Tiranës. Koncerti saj u mbajt ndërsa në Greqi zhvillohej tragjedia e madhe e mira njerëzve me zjarret. Ndaj dhe Eleni, e cila jeton dhe urrit si artiste në Greqi, vendosi të ndihmoj njerëzit në një ditë të keqe si kjo. Me anë të një postimi në Instagram, ajo ka thënë se të gjithë aparat që mori në koncert do t'i dhuroj për viktimat e zjarrit. Eleni nuk është e vetmja që po i gjendet pranë grekëve. Shqiptar të shumë që jetojnë në Athinë kanë strehuar në shtëpitë e tyre njerëz që kanë mbetur të pastre nga djegja e shtëpive, ndërsa shumë të tjerë kanë ofruar ushqime dhe çdo gjë që ata kanë pasur nevojë, duke i lehtësuar sado pak dhimbjen.